I riu nga vushtria Masaru Meri ka vdekur pas një aksidenti të rënë në Gjermani. Lajmin e kanë bërë të ditur familjarët e të ndjerit, të cilët thanë se varrimi i tij do të bëhet të enjtën orat 18. Varrimi i tij do të bëhet në varrezat e fshatit Lumi i Madh në Vushtri. Me pikëllim dhe dhëmbje të thellë ju njoftojmë që pas një aksidenti të rënë në Gjermani, tragjikisht humbi jetën më i dashur i familjes tonë Masar Muhammed Ymeri, thuhet në njoftimin e familjes. Ceremonia e varrimit do të bëhet me datën 31.08.2023 në ora 18 në varrezat e fshatit Lumi i Madh. Me pikëllim të thellë, familja Ymeri thuhet në njoftimin e familjes.